pak. Ha, Loke? Thëm rrini edhe pak. Rrini edhe pak? Që, sa dush ti kena me nejt? Veç jo me të lodhë, jo me të mërzit. Po Arsim. O, përshëndetje. A do mësafir? A, po, A je vorë? Ma je qysh je? Koftë mirë. Valla mirë se. Dorela. Ai, mirë qysh. Hajde Dorel. Arsim? A je kësajde? Valla, me po veç din. Po bre, hajde bre. Po, be, a be. Ah, mirë se kënë. Ja, oj, Loke. Oj, në si pak. Mos livret, hiq. A je, si je? Qysh je? A je mirë? E fort, e fort. Që kjo qika jame? Qysh je, Loke? Drejla, ulu këtu. Arsim, hajde Arsim. Po, a, që mina. Hajde, hajde. A, po. Po, Loke? Po, në. Po, qysh je, bre? Arsim, a pe qesim pak ma që të për nonën? Hajde, në, në, ma që të. Qete ma që ka nonën, bre? Atë një maj? Ja. Loke, qysh je? Mirë. A je mirë? Mirë. Qysh e ki djalin? Jo, shpejtim jo i nëmë. Qysh e ki nëmë? Mirë, shnosh, ton. Mirë, jena krejt. Qysh je ti? Mirë. A je lodh, jo? Shumë e bëmë. A po ki ftoft? Ftoft, valla, me grjalit. Apo nerth? Ftoft, po në. Ftoft pak, a? Po në. Qysh je, bebi? Mirë te. Kush është je? Qika jame? Qika i nëme. Qika shpejtimi tonë. Që që dina. A e të ka A, Loke, sa vjet i ki bo? E katër të tetës. A, e re, ka ke halo, mashallah. Qike e re, halo. Valloj. A? Unë e bidham, po më dha që jam plak. A? Data 48. A, 48-ën, ai pas ke bo do, ko gja shumë, po e fort ka ke boll. Po shumë. Apo më i mahësh? Ha? Qysh je me shnet? Po me shnet është shumë. Apo të dhem kuna, po mund që në rëna, po më bën gajreta. Fort, jo, vëllai fort më mëdhim të juq. Shyqyr, Allahi po më nimon, kush një fortina. shyqyr. Allahi t'ju kum pështet, aja më nimon. Dhe një s'po më qënë, në për doktor s'po ngoj, shyqyr. Shyqyr. Ja. Qysh i ki djem e nipa e, mesa e, Këta mirë janë këtë tjetë. apo të rinë gati? Jo, rafë dhe arsimi. Arsimi, a? Ja, ti me që të kush jo. Bollo arsimi, që djalin nga të ki këtu. Ja Allah po, ja Allah i më bo kurban shpejtim. Ha, Arsim? Ju Allah kurban i më bo se vallaj, i vale besë edhe ve sakat. Që sa nona kështu Arsim? Vallaj se një 7 vjet po, 7 vjet, 6 vjet mira i kohë. Në që gjendje është Në ta? që gjendje që së, që, që së së kushtinë të na, po. E, që shto smut që 7 vjet nona? 7 vjet, vallaj. Edhe jeton që ta ambient që Po, shto? vallaj, në qëtë ambient. Allah një. A të ka limu kush Arsim? A ka nevojë për mjek, a ka nevojë për najsa nona? Vallaj, ka Jo, në me s'kërkosh. këta kushia këta të natyralit, Po të nimojnë, a? Ka pak por më kanë dhënë për komë, se ka- e ka pas me komë hakaret të komë, bile. Komën e ka pas të lëndume, a? Mm, Shumë tepër. Atë lija ka një. Që të ka dhe fëtë. Në këta, këta kushia na ka një mu. Pse më të, më thonë një, qëta të natyralit na ka një mu shpitim. Ka pak, Arsim, a je në punë dikon? E, Vallaj për momentin jo. Së peler, Jo, shpitim, vallaj shumë pelas, se për sa kënë. Po të rinë gati ty! Po unë që aty të në po dal në barë, kur s'po s'ke. Kur po vjen po më gjë që aty. Këta shpitim e kom. E ka pas komën e lëndume, po. Vallaj që së e kom. Që të kom. Që, apo të dhamaj nonë? Po më dhem kë njerë që shjo. A e kon te mjeku, apo shkon te mjeku? a? Se në shtin, më shkja më shku te mjeku. Ka njerë s'po ka vallaj bilaj. Po basa zoti ka njerë, Ka njerë, shpesh po herë pinë. pa pa hongër pa pinë na. Allah një një herë në ditë. Pa hongër pa pi një herë ditë Vallaj po nona. bilaj pastaj lumin Allah se s'po kam. Që të Me dole me ngreja di. si këto, ose me ngreja. Tani edhe po më vjen pak zor. Ka zor deri sot më ka zor, sot jam sit mu. Pa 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 tjetër, tjetër po vet. S'ka besojna, po do në shtëpi. S'ke punu hiç domethënë, Vallahi, për shkak jo, nonës. jo. Vallahi, po. Se për Me një me, benzin që aty. me burrën qofë edhe unë po se. Me një benzin nonës, E i gjeli 70 s'po euro, me. 500. Si a e gjeli ka vakt më të marrë, pse më të marrë gjeli ty, alo e fort je. Jo, dhe. Djali po të rrin gati, ani pse nashta ka nevojë për me punu, po Vallahi po veç dhe me Jo, punu dhe po. ka po. nevoj ballë. Ma rëndësishme mo nona se, se puna ka Jo, njerë. po vëllai, pasha zotin po. E vërtetë. Edhe për mucën po shkon as punë, e kalon punën se ky migja. Apo më në flen natën e loke? Apo të mërë gjumi? Me Allah jo. Jo, i ka i disa me gjumë me ke. Deri në 12. Ne, 12 Deri një, një, që... deri Po rrin quta, qut. Që të nërë ka rri. apo mund me hangra, me pija, me Dham s'ka më shumë. dham. Pe ki problem me hangër ushqimin, a? Po, vëllai. Pe ki zor me hangër. Qysh jo, e të më... Çka i thu kësaj dynjaje më loke kështu? Kur që e kjo dynja se shkon për mua. Pse po thu be kështu? Qëtu vllaznia më kanë dek tri, ka 30 vjetë. 30, 28, 83. Të kanë dek vllaznia e motrat ku janë kon trija? Ke tri vlla. A e ki dikon prej vllazëm ai motra, ma të ka met Jo, dikush? veç një motër i kam jetë. Veç një motër e ka. Veç a? një motër i kam jetë. Në radiojt. A pa të merr malli për ata, apo mërzitesh? A janë rëdëvaj s'ka dekë në Po. në ram janë i ki. Në rëmjen e ka. A po të merr malli për ta loke? Po merr, po më shka më shku pa fore. Që sa si kon te shtëpia ku ke lind? U, Ha. Nati. dy vjeta, tri, po. Ma shumë në unë, të ka 4 vjetë, 5 vjetë. Për çka je tu mërzit ma shumë ti, kallëzëm mu. Vallai, Veç ma më gëzoti për në këtë dynja. Ja, ja, me të hek zotin nuk ban, a e din kur është koha me hek. Jo, jo, jo. E fort, është më konë gajret, që djalin po të rrimë për skajt që 7 vjetë. Po, vëllai. Po, gjoli, po, po. E, më në mirë, Ha, Loke. me shpyrë s'ka. Ma më mirë t'jek zoti se që është. Ja, ja, me të hek s'ban. Person si të, të me dalë që aty të dera. Person si me dalë në që aty në korridor me të po, me këqyrë diçka me po, dill me sy me po. Më ti që shote ka. Apo të merr malli me dalë jashtë, a? Me hec pak. Po kanë herë, po, ja, në to s'guxoj, në to. Nuk Veç guxon. që to, Nderë. Veç të dera, a? Veç nderë që që të, po, nderë në. Se ja, në to Apo të vjen me të pa në kosha, në kosha, për kund ka marrë malli ma shumë me pa? Kun kështë pas qef me pa sëll? Ha, Ka më kështë po qef me po, ha? Kun i po e në Romjan. Motrën, më thotë. Motrën, a? Po, Që ata e kam tjetër s'kam. Apo të thirr ndonjëherë në telefon, apo fol me të ndonjëherë, a? Allah, ju në telefon s'ka, ma. Me djalit. Ja, s'ka. Ja. S'ka. Edhe ja plakas. Mm, S'ka. Qëto dhe Djem nuk ka qika. Sa vjet i ki pas kur je martu? Pesë qika i ka, i ka tri qika, Sa vjet i ki pas kur je martu, po thot. kur je martu. Po, sa i ke pas? 17 vjet. 17, a? 17. Sa fëmijë i ke pas Loke? I ki? E, 5 edhe 2 i kanë ndek 7. 7. Po. Apo shkon te mjek nona, ka nevojë për mjek, ka nevojë për ndaj. Ose veç i them, Të pas ka ftoh pak varësi. Pa, pa, ftoh. Ftohtë e pas ka Loke. Merë, valla, pa, filloj, pa kur gjë, sëndimet Allahit. S'ka as plotë që kjo Veç i shtëpia. gjë, kur gjë hiç. Veç që nxehmi po nxehet. Veç që po, pa E që të holla, të nëzët. Ndërun shtret, nuk shka mi ma. Në pënzit, s'peqet. Allahi nuk peqet, bilahi nuk peqet. A kishe pas qef me pas një shtëpi tonën edhe ti? Po, kum po se, po që s'po kam. Kismet njerëzit kanë me kanë me u mbledh shqiptarët edhe kanë me kanë me kanë me ta bë një qare me emrin të Zotit. Allah, veç. Ti një dikun të shti kryet. Çka të ka mbet marak për këtë dynja? Kur gjo heq? Kur gjo? Kur gjo heq, më vjetë më rak për këtë dynja. A ke vujt shumë nona? Është tjekje, Në dha shumë. tjekje të shkoj në vend tem. Ku e kom bo? Në xhenem, xhenem, xhenet, xhenet. Ja, mër, ti je për Lumja xhenet, Allah. po ti je për xhenet, më nonë e ki rrit, i ki rrit, Po, i ki valla. rrit 5, 5 mijë, dy tjerë, të pas kam vdek, inshallah janë xhenet. Inshallah. Ke vujt shumë, ke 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 rrit fëmijë, ke bë buk, ke Po, valla, Po, valla. ke bë punë të mira në jetën tonë. Me dur- Ha? me Të dur nërë shojna. gatush në. Gatuishe, ha? Ja, gatush në të nërë që këtë kokë. Ja. Freki kom lanë. Ke gatu buk e Tere ke kom qysh jo. thy komën. Tere kom thy komën. Vokë shtishme. Buk. Shka me blej. Sa Hmm. qëtë No. Qysh pe kalon jetën në këtë shtëpi, se i pas ke kushtet jo të mira, më nani, pas ke kushtet e vështira në këtë në këtë Shumë, këtë shtëpi. Allah ma zë, kur qysh, Ha? kur qysh, ma zë. Shumë. Ja, ja. E fort, e fort, nuk ban m'u dorzu. E lume dhe kosh i fort i na është. M'u dorzu nuk ban. Dhe është më ka mërzi shpirti. M'u dorzu dhe me shku më në në vend të. Në xhenem, në xhenem, në xhenet, në xhenet, qysh, qysh ma ka shkru Zoti. Ja, kush në fotin e ajnë në e shku. Nonat shqiptare veç për xhenet janë, nuk. Po, Nonat tona janë, po, vallahi, se hekat që kanë bo, këto Po, janë për, po, për, për xhenet janë. Arsim, qysh, kush e pastron nonën, kush i rrin gati nonës? Vallahi, unë, unë Ti, si Arsim, kanë a? janë një motër vjen, Po, po ata si fëmijët e vogël, Po. edhe në më nuk po mune, Punë të veta, për secili. momentin unë, po Ti. si në dy ditë nuk u konë të mujt, edhe Do më thonë Arsim ti që 7 vjet nuk ke shku hiç në punë për shkak Jo, gjendjes nonës. Vallahi po, vallahi kurbanin, bo, s'ka kësaj. O nol. O konë të Në dalë, punu, po. po del aty, del në sakak, tani edhe me këta kushtia dhe më vajnë, po këshin në në besë peskina e kere, të me, do të tani bje ma keq puna. Sorry, se tani tani mua, jam stabilizu edhe. Kene e të nona. Qysh pja del o Arsim, me çka po jeton, a qysh po Pasha jeton? a? lumin Allah, besë që tim po të kallzoj me një penzin, Të nonës. e të nonës, ka një herë kur po smuhet me këta të natyralit, Pe qënë të Po. mjeku. po më japin parë, tani peqaj me taksi, Po. Një pi thirri të ambulantës, po Po ka vin. njerë s'po vinë, ka njerë po vinë, si në të rrallë, po si thirri shpes, po, e që sot të bëra vot, me 150 euro, vëllai me 150 euro benzin. Me 150 ti me nonën pe kaloni mujin. Po po vëllai biloj. Po, dhe më 150. Një herë, ka një herë, ka një herë hiq, ta ditën nuk homi, në aksham. Ka një herë, kjo, Janë një kushi hona kjo, ditë, një hona në kësham. Veç një herë në ditë e po hanë bukë një nona. herë vëllai. Një herë. Ka një herë ditën, ka një herë mbrëmje. Po vëllai biloj. Shka me hangër, Allah pa. një. Po, po, s'më shka me hongër. Ja të e shif, këtë dynja dhe. Është. Kur do të shkon kjo dynja? Kur gjë po thu kjo dyja, a? Kur gjë vëlla heq. Ja, ja. Do, do. Ja mos u dëshpro se se vin ditë mira, kismet Zotit. Për, për mu s'ka si të mirë. Po a ki qef me pa djalin tonë mirë ti? A ki qef me Po, pa kam djalin qef tonë me s'kam. shtëpi? A ki qef me pa me fëmijë këto? A, a kënaqesh ti? Gjysht s'kam qef për pitham, po djall. A kënaqesh ti tani? Gjysht kënaqna. O djall, vetëm një çka do, të përkuni që to. Ja po zoti një fëmijë përkuni. E çoj ditën, e çoj natën. Jo. Tu ka përkushtu ty krejt, domethënë krejt Krejt, fokusin te ti e ka. krejt. As në punë s'po shkon për ty. Ja. Një vëlla. Jo punën e kalon që që është djetë është Në kontë natyrali. Për shkak nonës e kalon. Që aty, Mi nejt gati nonës, ka bo mirë që që aty e kalon, që aty ka punu e la. Oj non, a të ka met ndonjë zhig për këtë dyja? Kallzom, qa ki qef, qa, qa të ka met pik në këtë dyja? Ha, Pa zoj, që ka met. çka të ka met zhig, qa ki qef ti? E di që me martu arsimin ki qef e me apo një, Po. një fëmijë me përkun, po tjetër sen çka të ka met zhig? Ta kështë në një kube. Një kube. Një kube jo të shme, të shkon dikun ma nga pazor, shirë, ma nga të shirit, ma. Në shiri e Ja, në sheher këtu në qytet, në Rizaj, këtu ma në sheher s'ki ku me shku mo. Veç në shkofsh në komune. Veç në shkofsh në komune. Po Jo, në vëlla. komunë, jo. Në komunë, jo. Jo, va, jo, në komunë. Alloj, mos ma po, më shku në komunë. Ja, më. E, më loke, më loke. Apo të kujtohet kur e ka marrë, kur i ka me familjen tonë, me, me, me fëmijë të plot, me, me motra, Ja, me halla, me ja, teze, po, me vllaznime. S'më kujton, His- vllaznijën, po, vllaznijën, s'më kujton, vllaznijën të tre, tri, Të kujtohen, a? po, vllaznijë, që kanë jek ata. Në banatën, në banatën, në përqen, në Gjermani, në shtëpi s'ka nejtë, që është. E ti a ke hjek boll, kallzom drejt Po, për nuk këtë um për këtë hjek. jetë, a ke hjek? Edhe nuk kum jek bo, po shumë, Sa me bo? edhe kum jek për krejt. Nonat tona kanë hjek krejt. Krejt kanë hjek nonat Krejt tona. nonat të kanë jek. Krejt. Sot kur që nëna jeme ka ardhë, ka punu ja. s'kam. Loke, na nuk dojna me të lodhë shumë. Nuk dojna me të lodhë shumë. Ishalla ty Zoti ta jep, ta forcon shëndetin. E ishalla del nakush e, që na ndihmon edhe me, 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 me renovu edhe me ndërtu qët shpia se po, po, po besoj që njerëzit, njerëzit po, po, nuk kanë me lonë një nonë që shton në qët, në qët gjendje me jetu në qëto kushte shumë të vështira. Shumë bereqet, Zoti ja bëftë të mirat të dynjos të treve. Shumë e bë. Edhe ty të paçim me shnet e me jetë gjatë. E, po dhem ka ma, a? Po, ka dhem. Si po ftofët. Si të ndrron koha dhem kjo. Si të po ndrron. Që sa s'ke dalë në rrugë hiç, ose me, një, me shku dikon, që sa s'ke dalë prej shpije, Arsim nona? Valla... Që të djetë. Ja, ja, i kom, Kur na ka, kur, kur na ka dek një hollë, e kena qu, se gjatë gjatë që më nërë, edhe të doktorë, se ja... Po kështu vetë me dalë që sa s'ka dalë prej shpije. Ja, ja, se gjatë gjatë sa gjatë më këtë. Hiç s'ke dalë për jashtë. Ja, vetë gjatë, që kur, kur si më konë, unë vetë dalë kena barë, në sa ka ka, aty, unë që Që ty po del te dera, a? Që ty te dera, unë në rri. Veç me pa pak jashtë. Veç me pa jashtë, se ju, Allah. Këtë më shkojnë këta, bëjnë në tonë, këtë tonë, të gjatë. Hejeti në odhë, ke punu. A të ka marrë malli me shku pak te shpia atje, ku ke lindë, ku je konë çikë e re? Ka marrë malli për që? No, s'ka kur kanë heq. Që është se merr malli? Që s'më ka marrë malli për Që është jo? Oj, Loke, a të shkojmë tash na, kadale, me të lanë ty me pushu pak? A të shkojmë na pak? Shkoni, shkoni. A na ban hallall që të kena të kena të kena ja mirë ka shkoni, të kena të kena lodh pak, të kena munu pak. Po patëm qef me të pa. Ty s'ku munu që po fol. Ja, mu s'më ke munu hiç. Ja, Allah, që ju shpërbleftë, pa në mjerë, që punë. Non, inshallah, mër zot, kur të vi herën tjetër, ku me të pa në shpi të re. Inshallah, mër zot. Allah, pa në mjerë, A na ba hallall? Po, hallall, hallall. Faleminderit shumë. Gjere këto, jo, jo, jo. Arsim, a mundem me pa shpijën pak? Po, po shumë. Në çfarë gjendje është që kjo po, shpijë po, edhe po. edhe edhe me me bë thirrje që njerëzve që dojnë me ndihmu kët kët familje, kët nonë. Po, po, gjend hiç. Mbi 70 vjeçare që nuk ka dalë që 7-8 vjet prej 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 derës po, shtëpisë për shkak gjendjes shëndetësore dhe për, për shkak të kushteve që i ka në. Rrota që aty unë të përdan. A të përqafoj një herë? A të përqafoj një herë, fort? Hajde, Loke. Ishalla, kur vina tjetër herë, kena me të pa. Ishalla, Kena me të pa, kena me të pa pak ma mirë. Ishalla, ishalla, dhe të të e botë, kanë katun një boshi. Katun një shirë, se katunit hiq. Faleminderit shumë. Dojla përqafe Lokën kadale. O, Allah, e të dhonë, në katun që... Hala kanë në rëkëtë. Më vjen që ka është për dore, po tha që shqiptë. Përqafe pa Luja. Luja ti për nënën tonë. Unë s'më ka thonë që shqiptë disa vjetë. Shumë. Na mërzite pak tashti. Na mërzite pak tash. Jo, s'ke që më mërzit. A ta lonë qit çikë qëtu krejt? Le të rri me ty. Merre krejt. Le të rri gati. Mrena, mrena, mërzitet qika. Mërzitet. Mrena zor ish me nejtë. Zor me nejtë, mrena. Zor pa e po, kërkon mësim pa e po. Në të që që shtë të, të dera. Ka farcin, shkujnë për pjetë, fort për pjetë, shposhtë. Ku me ta pru apet qëto? Apet ku me ta pru? Ka me ardhë, ka me ardhë apet e me, e me të përqafu, e me të vizitu, edhe me nejtë me ty. Apet ku me ta pru? Ka tonë u bosh, jaro milori. Ka tonë shirë, se shirë, ka tonë i dy. Paç jetë gjatë e të mirë oj Loke tash e mas ishalla. E paç jetën e gatë e të mirë tash e mas. Pa, pa. Ja, ja, fort e fort. E fort, Allah, po më kanë të mshili se të nëmë. mërzit dynjoja veç unë, gjunë, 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 gjunë. Veç unë, shpet unë, që pa do që atë, pa do që atë, me dhe me dorë me morë ajrë. Veç të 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 ndjerë, më shumë s'guxoj, me po me roshi, zë soniki. Loke, na po shkojna, amo kena m'u kthy prapë kismet, ma vonë. Kena m'u kthy prapë edhe me të pa shnosh, edhe me të pa mirë, edhe ku më da prunga pe dorele me, me të kap për qafe. Kismet. Allahu ta dhoftë këtë tonë. Faleminderit shumë. Ah, Allahu ta dhoftë gjithmonë. Veç që pi thu qikës në qafe. Për qafe edhe një herë Lokën, edhe kena m'u kthy prapë. Faleminderit shumë. Hajde. Në rënë No, o, si jam rojte. Rëni dhe pak. Ha, Loke. Thëmë rëni dhe pak. Rëni dhe pak? Që, sa dush ti kena me nejtë? Veç jo me të lodhë, jo me të mërzit. Jo, jo. Sa të na thush ti kena me nejtë? Dhe të na thush shkoni se boll më për sot. Jo, jo, të të shkoni në botë, ju këni në punë, jo kukë. S'ka lidhje. Punë, a keni punë. Kena punë ka pak, kena punë ka pak. Ku jenë punë? Punojna në qatje në televizion. E, po, kë mirë. Mirë. Mirë, thosh. E, më lokë. Qështë të kje një? E kërkujnë hiq. E kërkujnë, a? E kërkujnë. Ke kena me dek milion, pa. Qysh milion. Çka do të me bo në këtë, në këtë, në këtë jetë për me ko mirë? Me bo mirë, me dash njeri të vetën, me dash nënën, me dash babën, me dash... Po qërë po. Jo, dhe arsimi po më do, po më këqyr shumë këqyr. Arsimi? Që kë ju, kë ju në tërtë. Arsimi po? Arsimi po. Bravo i koftë. Jo, Ta dhe kim kur bojë, no. s'u më le vetë, kur ta sheh që shto vrant, nuk u më le vetë më zot, se më ka mytë njerin para kampe, murmurime. Arsimi ta ka borxh, obligim e ka. Ja, Të ka po, nonë. Në ka veç. Kur, kur të vrant, të kur u vrant, të, po murmuron shke këtë nanë, të nanë, të ky. Bravo i koftë. Se im, se më ka met, e dhe. Para komve më ka myt njeri. Murmurime. Loke, faleminderit shumë që na prite sot. Faleminderit shumë që na ke prit sot. Më the që që herë të faleminderit Të shumë. kena munu pak, po Jo dhe ty të munu, jo ku Ja. munu juve që ju pruni, po s'na ke munu hiq. Por e më bërë qita se S'na ke munu hiq, po të kena munu ty na pak, po. jo dhe ty të munu. Kena marrë prapë me të pa, edhe me të gjetë mirë, edhe ma mirë se sa sot që që je kështu. O, veç Kismet. S'kena me të harru, ta dish. Unë e s'harroj kallaj. Faleminderit zoti. Veç ko të më shesh në derë që to. O, të gjithmonë. Veç ko të më shesh të dera, të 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 cakot në derë që të që. Po, vëllazër, po, po. Ta dish, Që të rri për porë. që aty ku më të gjetë, edhe ku marrë me të pa prapë, bashkë me, me Dorelen. Faleminderit shumë. A të shkojmë tash ka dale? Shkani, shkani. A me shku tash? Shkani, shkani të jeni në punë, në vend punës, mos e hupni punë për mua. Shumë e Faleminderit shumë i nomë. Hajde, faleminderit dhe ju. Hajde të marrë për qafë edhe njëherë që të që. Faleminderit shumë. Mirë kofsh. Prapë ko marrë, ta dish. Veç ku të cakotit të gjomi aty. Ani, hajde. Qa ashtu? Faleminderit shumë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. A po na tregon diçka për shtëpinë? Më dhojë për shpinë vetë, një të se 6 vjetë, 7 vjetë i jetoj që to. Në qitë shtëpi? Në qëtë gjendje, së kur qenë ka po dhe vetë, nonën e kam pak invalid, edhe e sëmund këtu, edhe e ka lëshu dhe më këtë, edhe mua sa po edhe nuk kam gjendje as me do për jas, as me mu pastru, as sen në kollojt, e po do të më thonë se gjatë vjetë kom met pa punë, so i sona i, i mbo kurban, veç për hakë sona që unë ka falë edhe që. Që me s'me lanë. Ku flen ti? Unë vëlloj për momentin, vëj verës që të flesha ka njëherë, amo ta si, si një tri vjetë non stop jam me nonën. Jam me nonën, se po të të minimum. Po shpëtim edhe që po që ato. A ju ka nimu najkush? Vëlloj përveç zakuqive që këta natyrale që na nimojnë, tjerë jo. Jo, për momentin jo. A pret që ka me ju ndihmu najkush? Vëlloj veç shpresoj, inshallah, a që e mund me po, që ka pak ndjenja, me di që që është në gjendje me një plak, në bodhën e një mëset për zgjidhje. Që që në një varkjon, një mëset për zgjidhje. Në bo kërban e sona se 6 vjetë janë komitet dhe pa punë dhe pa me lonë po dhe në sakak. Po. Të shina i kerë, në i sen, bile ma mirë, sovi që sojna. Po një, një motër ka njëherë, na viziton, në dy, i kena, vinë ka njëherë, po njëna pak si ma rrallë se edhe ajo të punu ka pak, të burrin se ko, e të boravate, kjo tjetra po vje që të ka njëherë, për me pasur nonën, po ma shumë të e pasoj vetë. Mm. Një allë vetë këtë ja boj, që e kam borxh. Se mos i shkon ajo, unë sot nuk isha këtu. E do më thonë që ajo, po, po më nuna në temën, inshallah, ma bon hallall, se për me e hallall katë me katë e ka. Se e kam nonën, më ka rritë. A ki kartelë të bankës, ti ose nona? O nona veç, po, që e merr penzionin. A kishe mund të ma jep? Po, nona që e merr penzionin, thonë e i, po më në Unë e buna foto, a ti mundesh me shku mi marrë, 5.000 euro i ki donacion prej kompanisë Golden Eagle. Faleminderit shumë. Faleminderit, Allahu ja ktheftë me të mira. Ka edhe. Edhe aq shumë Që kontribon pak a shumë për lukë ma shumë ti. Ta pas dhe kam ju nimu dhe njerëz të tjerë dhe po, keni më mundu me burë. Ja, ja vjetë. Tanat mija tani edhe të ane. Vjetë pak me edhe të ane se që që gjendje. Po. As në kolicë, që kolicën ku e kam këtu, as në kolicën të hypje, se vëlloj me që të i të më dhe vetë, pa hongër pa pi, edhe jemi zajftu, edhe Ai stresi, po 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 pesë njerin njerin invalid, sëmut. Faleminderit shumë Arsim, faleminderit dhe kompanisë Golden Eagle që i ka bërë donacione për këto familje. Unë po e lo me kaq këtë familje dhe po shpresoj që herën tjetër kena marrë me një shtëpi të re.